Back in Boy. Ce e capitul? De acu erdăm, erdăm tot. Să mă duc este teta educatoare, mă duc așa. Pozitiv. Erdăm că tu bashkë. Po, erdăm pozitiv, sepse kemi një mysafire shumë simpatike. I pasim vetëm goca sot? Sa qef, sa qef. Më mbyta në gratë. Goca, aktore dhe shumë simpatike. Tani tani kapiten Çardite. Më parë ishte një aktore që është nga Gjirokastra, tani kemi aktore teatri kombëtar nga Tirana. Është Tiranë. Është Tiranë. Më prezanton pra? Është Niada Saliasi. Niada! Përshëndetje. Hello. Yurdita. Përshëndetje Ina, përshëndetje Jorka, përshëndetje Ermel. Ashtu si jo. Mirëserdhe, mirëserdhe. Nuk pas ke bibliotekën e mbrapa? Po bra. Po ç'është kjo? Po ti ke. Ka piktura, kam zëvendësuar. Quhet apo jo? Kishe investuar në çik në gazetë aty në një. Ti kishe kapë për mure. A ka më investim të bukur se sa piktura? Mirë, hajde. Po ta falim Sara, po ta falim. Si e Niada? Nëse është modus që të ketë bibliotekën mbrapa, po zgjodha të kem pikturë. Jo, e ke bërë shumë mirë. Po jo, është trendi momentit, ne masim vetëm biblioteka tani. Ashtu. Këdo që marrim biblioteka. Dhe rëndësishme është të lexohen, jo të kesh. Niada, ç'bëhet? Si po kalon karantinën? Si po përballon këtë situatë? Po, shumë mirë, që pyet. sepse Niada ka qenë shumë aktive gjatë gjithë kohës, duke i këshilluar njerëzit që të rinë në shtëpi, sepse ishte të mërshme që këta njerëz të fusnin në shtëpi. Është fakt problematike e gjithë situatës, sepse duke qenë se është një gjë që nuk mund të bëhet dot çka, edhe njerëzit duhet ndërgjegjësoheshin sa më parë të ishte e mundur. Dhe ajo që kisha unë dorë ishte vetëm hapësira ime në rrjetet sociale që të mund të thoja sa të mundja ta frenonin daljen jashtë. Megjithatë, besoj tani njerëzit janë ndërgjegjësuar dhe në një farë forme kanë hyrë në shinat e duhura. Dhe kjo është shumë mirë për gjithë. Të urojmë, edhe shifrat tregojnë nga ana tjetër që ka filluar disi. Jemi të përgjegjshëm, nuk jemi aq kaq keq, duke parë se ç'bëhet jashtë. Po, pavarësisht se nuk jam shumë dakord me çështjen e masave kaq të rrepta, sepse ne gjithë jemi në një presion psikologjik të vazhdueshëm. Në vërtetë është. Informacioni është shumë i dhëndur për një kohë shumë të shkurtër dhe kjo na bën që gjithsecili të ketë një lloj ankthi vetvete duke i shtuar këto masat. E mira e të mirave është që njerëzit ndërgjegjësohen vetë pa që nevoja sanksioneve të forta, pa që nevoja e gjobave, pa që nevoja e shumë gjërave që krijojnë trysnitë të gjithsecilit. Po, e mbyllja gjithë fundjavës për shkakun sepse kur ishte ajo mbyllja e parë, unë nuk e di, po e kam përjetuar shumë keq atë momentin. Pse? Që do mbylleshin dhe nuk do ideja e urdhrit që jepet. E kupton dhe sirenat e policisë ishin pastaj. Ato janë muzika në sfond, është kolona zanore. Këtë që thua ti Ermel e kam ndier në një moment kur bashkia ose policia nuk e di zgjodhi që të parakalonte me himnin kombëtar, në qetësi totale. Dhe ai himni, i cili është himni më i bukur në botë, po në këtë situatë e ngarkon gjendjen emocionale në një farë forme më futi anë. Pastaj e kuptuan shpejt dhe e pranuan atë gjë, nuk është. Oniada ke vënë groshën në zjarr që po më shikon anë se më fikson. Në fakt shikoj nëse kalon dikush poshtë, por që si është bërë vetë. Pas ka filluar punë me policinë e shtetit ndonjë. Ka filluar me shikun. Niada, ti vetë si po e përballon këtë stresin, çfarë po bën për t'i kundërvën? Nuk e di, me letërsi po e përballon, me filma, me seriale. Po, është e vërtetë që një pjesë të kohës ma merr leximin, pastaj serialet. Vje për shembull deri në orën 4 mëngjesit të pash një serial, i cili quhej Kalifat. Bënte fjalë për ISIS-in e këto. Dhe më iku ora pa e kuptuar dhe kisha hallë madje Burazilën, nga që kisha lidhje me ju Burazilën, se mos kisha hallë nëzitë të gjumi. Edhe ta të shtjem korrekte të pakën, se kjo është një gjë që... Prej se ne mundohemi si do qofë që të marim sa më shumë titut jetë mundur, serialesh dhe kemi për një përnesim. E, që ti dim, se mbaroj shpejt, mi e kuptohem... Se në apetin... Po, unë e kam parë. Shënojni, goca ta kemi. Bukur. Po tani dalim një çik aty te tema. Aty te tema jo te plagët. Te çfarë le për gjysëm në me projektet e tua në teatr? Neve në fakt patëm fatin e mirë që situata që ndodhi na kapi pasi i kishim përfunduar shfaqjen tonë Galaxy me Gjithë Robi Gullë. Dhe nuk u penalizua nga kjo situatë. Vetëm me penalizim është fakti që shfaqjet vazhdonin teatrin kombëtar dhe pati një shkëputje kuptohet si në gjithë institucionet. Dhe
Tjetra është frika se kur do vi momenti që ne të rikthehemi skenës. Megjithatë, teatri kombëtar ka marrë një nismë online, si të gjithë institucionet, quhet Beshom Must Go On. Dhe ka të bëj pikërisht me muajin e leximit, e gjithë secili nga aktorët e teatrit kombëtar bën zgjedh një poezi, një monolog, një tregim, një material, një dhe interpreton me anë të rrjeteve sociale, siç është Facebooku ose YouTube-i. Gjithë secili materialin e vet. Është një nismë për mos ta lënë situatën e teatrit kombëtar dhe për të qenë sa më afër popullit shqiptar me aq mundësi sa ne kemi në kushtet e shtëpisë, kuptohet. Jo, shiko, kjo është sigurisht një formë shumë e mirë për të qenë prodhues dhe për të sjellë dhe gjëra të reja, sidoqoftë. Por unë kisha një pyetje në lidhje me këtë shembull që kanë marrë dhe vendet e tjera dhe nuk e di a ka plane teatri kombëtar për ta zbatuar më vonë, përse përket shfaqjeve të cilat janë dhënë përpara, nuk e di a ka një plan teatri kombëtar. Po pyeta do hapet arkiva. Do hapet arkiva se duke parë parasysh për shembull që Kosova po e aplikon. Po punohet në këtë. Sepse ato janë sigurisht dhe çështje kontratash, janë çështje që ndryhin shumë, është shumë herë më komplikuar sesa për të dhënë një përgjigje koncize, por nuk e di sa informacion ke ti konkretisht për këtë pjesë. Po punohet. Se shpejti ka shumë mundësi që të shfaqet edhe shfaqja jonë. Ashtu ëh? Punohet në këtë drejtë. Po tani më thua ju sa e bët ku montua o xhirua ogoçi? Po mos u merr more kapiten Mat, ku të punoj njerëzit. Në fakt, ja vlen që t'jepet se se ishte me vërtet shfaqje shumë e mirë. E ke uruar Niadë? Jemi urojmë tash Niadë. Urime për shfaqje. Jo, nuk e kemi uruar sepse shfaqja ishte super masive, kishte shumë aktor dhe ishte e pamundur që ti të kapërceje të gjithë radhët e publikut, të shkojë mbrapa dhe të. Po le që edhe publiku ishte plot, njerëz ishin gjithë ato karrige. Prandaj pra, vitin e parë. Është e vërtetë sepse deri ditën e fundit ne kemi pasur publik mjaftueshëm, domethënë mund të them që dita e fundit është mbyllur me sallën plot, do të thotë që njerëzit e kanë pëlqyer dhe kanë qenë afër, shumë afër sesh. Dhe ka qenë ky informacioni në vet galaksia. Ka qenë informacioni për koronavirus në atë periudhë dhe prap ishte plot, ë, sa kishin dalë lajmet që kishte filluar po virusi. Dhe në fakt un kam qenë ditën e parë dhe ditën e fundit në Ada dhe ditën e fundit urova për shembull regjizorin i thash nuk turova do ditën e parë se thash tash joje. Desha të të vengoja. Mos të shtoja akoma më shumë emocione. Sigurisht. Ky është një fakt tjetër që njerëzit kanë ardhur nga 2 herë, 3 herë ose më shumë e kanë parë shfaqjen. Do të thotë që ajo ka lënë një shije të mirë këta. Po me vërtetë është më mirë. Por edhe në kundërshtim me të gjerë fakti që teatri në vetvete në Shqipëri ka ndjekje, ka njerëz që kanë dëshirë ta shohin. Sigurisht. Është shumë tregues i mirë, është vlerë për ne, dhe nga ana tjetër tregon që duhet të prodhojmë akoma më shumë. Po, sigurisht, kemi konsumator pra, me sa duket. Pas kemi konsumator. Dhe uroj që dhe kjo çështja e shfaqjeve live të bëhet sa më shpejt, se harrojmë shqiptarët, miqysha, të harrojmë publiku. Aman. Ne çojmë ta tërhiqnim në teatr tani. Ne dalim dhe neve që t'ia kujtojmë herë pas herë. Vetë erdhi kështu mysafire. Më konkretisht për sa i përket The Show Must Go On, cilat janë datat? Ajo ka filluar ka tashmë që javën që shkoi që filloi. Si nisëm. Nga e intja deri në të djel. Dita e djel është një speciale tjetër kur bëhet anatomia një aktori, okay. Dhe më thëmë aktori teatrit kombëtar dhe bëhen disa pyetje, ndërsa nga e intja deri të shtunën është janë pjesë materiale nga autorët njohur shqiptar dhe tuaj. Do jenë prapë edhe këtë javë. Në orën 19 live stream Facebook dhe pastaj kalohen në kanalin ton të YouTube-it. Okay, do jenë. Dhe Niada e ka radhën javës tjetër, ha? Për të gjithë është Niada javës tjetër. Kam natën franceze. Dhe kam zgjedhur dy autor francez. Po më shumë. Pse i keni të ndara, domethënë dikush ka një blogeret. Ashtu. I keni domethënë dikush merr një në kanalin tonë në YouTube. Por anatomia aktorit javën që shkoi ishte Olta Dakut. E keni zgjedhur anatominë aktorit të kësaj jave apo do s'doni ti këtë do hapim në kirurgji. Po prantuar edhe
Tani sekret. Ah, mirë mos e thoj. Mundohem me grep, mundohem me grep aty ti vjen me gjë, mundohem. Ti ta shohin aty. Mirë, shumë mirë. Tani duhet të themi edhe një gjë. Ha, me çfarë do të thotë? Ke për të bërë më pyetje për punë. Jo, jo, lash, lash, lash. Se duhet të themi një gjë. Ashtu si e nisi ti Ermela? Se po më duket edhe si shik. Më duket edhe si shik, sikur agura gocën se po. Jo, jo, jo. Ja pra që i morë gjitha informacionet e mundshme, se ne vdesim bëjmë çik kështu, po ç'a punë, ç'a projekti ke, po ç'a do bësh? Sa lek do marrësh kështu gjë. Të pyesim edhe për këtë. Duhet të themi një gjë që është shumë e lezetshme, që është fantastike, se Niada është tezja më e rënë qytet pra. E kupton? E ke uruar për të gjën Niadë? Urime pra, me jetë gjatë. Urime. Është shumë e bogoc. Është shumë. Faleminderit, faleminderit, shumë shumë faleminderit. Është një emocion i pa çon çon. Ja, Po çike këto more kapiten. Ja, duan goza apo ja. Ore do çuna ajo është mirë se ato janë goca. Ah, okay. Unë çun doja. Sepse përgjithsisht ne jemi familje gocash edhe nevojitë një çun rrethin ton familjar. Edhe ai erdhi i shëndetshëm. Mashallah, është shumë shumë i mirë. Nuk mendoja kurrë se do kisha këtë lloj ndjesie në raport me nipin. Është ndjesie pa parë, nuk di, domethënë është e papërshkueshme. Ermela ma kupton sepse është vetë po, teze. Po, dhe po, ja direkt e emocionohem, nuk e di si bëj. Çfarë dashurie është? E ke për herë të parë. Vetëm avantazhi im. Po për herë të parë. Për herë të parë, pra, tash është ideja më e rëndë qytet. Jonga që është daj për herë të tretë për shembull. Po, të thot një daj 3 herë që do bëhet dhe 2 herë të tjera tani. I mban mend emocionet e para. Do jun tani emocionet e para janë të para. Karantina ka bër punën e vet, kanë përshtypjen çdo kush do bëhet 3 dhe 4 dhe 5. Më beso. Më beso mirë që isha vetëm në shtëpi se do më shifë edhe mua mas. Ja në mua. Dhe unë shtatzan do isha, kaq po them. Po, i çfar jurova ditëlindjen mbesës dhe ja loti. Ja. E vajtinoni atë që e ka për herë të parë është fantastike si ndjesi. Por është e problemi madh se është e mbyllur, nuk e takuar aniat. Lajme të tilla sidoqoftë na gëzojnë në të tilla situata. Vetëm online. Është shumë situatë cikletshme sepse ti do të jesh aty në momentin më të bukur të mundshëm, e ti do të qëndrosh afër motrës tënde për ta ndihmuar, edhe në fakt është e pamundur jo sepse ti nuk do, po sepse ti nuk ke mundësinë. Edhe kjo në një farë forme më ngacmon pak, megjithatë mendoj që e rëndësishme është shëndeti i tij edhe shëndeti i motrës edhe familja e tyre të jetë e gëzuar. Besoj kjo është gjëja më e mirë që do donte çdo motër dhe çdo prind për fëmijët. E shikon si flet një teze, është si një nën e dytë tezja. E kupton. Edhe daja është i shok këtë rast çfarë. Shton që është avantaj shumë i mirë të shijosh njëherë fillimisht të qëmurit teze, pastaj të qëmurit nën. Faleminderit juve, jeni shumë të mirë dhe suksese, mbar. Faleminderit, suksese dhe të gjithë teatrit kombëtar në nismën e re, do ju ndjekim edhe javën nga e Intja, apo jo, në orën 9, gjithmonë tek faqja zyrtare në Facebook e teatrit kombëtar, dhe më pas edhe kanali i tyre në YouTube. Ashtu. Natën franceze. Në orën 19, sot është 9, sot është 9. Jo, 19, në orën 7 morë kapiten si shfaqja. Na falni, na falni Ada se gjithmonë kështu bëhet lëm se ka zakon. Po se po ma zjatë shumë, i ka unë. Rëshkat. Ada, miru papshim, faleminderit që ishëm e ne. Ciao, faleminderit. Kështu pra mund të ndiqni teatrin kombëtar në rrjetet e tyre sociale për të ndjekur këtë nismën e fundit që quhet Show Must Go On dhe lajmi i mirë është që shfaqet online sipas Niadës. Ka mundësi që të fillojnë pak më vonë. Do na interesonte që është goxha dhe do ishte goxha me rëndësi për komunitetin teatror që edhe ata të cilët nuk kanë qenë ndonjëherë në teatr, të intrigojnë. Do të shohim se do vin pastaj tëng tëng tëng. Avash, avash, depresim biletën.